Të ndërua qytetar të komunës së Rahovecit, duke njohur mirë specifikat e qytetit të Rahovecit dhe të gjithë fshatrave, nevojët e qytetarëve dhe kërkesat e tyre, plani jonë qeverisës për 4 vite të ardhme është të mbështetet në 7 shtyllat kryesore: bujqësia, zhvillimi ekonomik, arsimi, shëndetësia, ambientin dhe infrastruktura, kulturin e sport dhe administrat. Te bujqësia kemi të ndarë në dy grupe, në subvencione dhe investimi kapitale. Për ne, bujqësia është top prioritet. Te subvencionet kemi 5 cent subvencion për çdo litër qumshtit, do të kemi 50% të subvencionimit të qimit dhe naftës për fermer, shërbime veterinarike për blegtor së paku 4 herë në vit, laborator për analizat e tokës, shërbime profesionale në teren nga agronomët, bartja pronësis brenda familjes, financimi procedurave dhe shpenzimeve. Ndërsa te investimet, do të punojmë në zgjerimin e sistemit të itjes, rregullimi i të gjitha rrugëve fushore. Te zhvillimi ekonomik, finalizimi i zonës ekonomik në Aptirush është top prioritet i joni si mundësi për investimet e investitorët vendorë dhe ndërkombëtarë. Investimi në rregullimin e infrastrukturës, rrugë, ujë, kanalizim për çdo investitor i cili qoftë në pronën e vet, qoftë në pronë publike, të marrë me qira, do të jetë i gatshëm të investojë në ndërtimin e ndonjë fabrike. Kthimi i qendrës vjetës së qytetit është pjesa më vitale që do të jetë për qytetin e Rahovecit, gjithsesi zona zetore. Modernizimi i tregut në Rahovec dhe Zelc, tregu i Javor në Krush të Madhe dhe Ratkoc, tregu i Elbilmetit në Rahovec, organizimi panajireve vendore me promocion ndërkombëtar, mbështetja bizneseve në pjesëmarrjen në panajirën ndërkombëtare. Të gjitha së bashku do të kenë për qëllim trefishimin e numrit të turistëve që do të vizitojnë komunën e Rahovecit. Kjo do të bëhet edhe përmes aktivitetit si agroturizmi, që do të jetë rrjeti bujtinave, restoranteve në zona turistike, afër vreshtrave, turizmi kordrinor e tjera. Do të ketë ngjarje si Hardfest, Agrofest, kërcim nga ura fshajt, festivalin e ndrenia e hën, sharanice dhe të tjera. Do të kemi në top prioritet promovimin e trashëgimisë kulturore dhe fetare. Dhe mbi të gjitha këto aktivitete do të jenë të promovuara ndërkombëtarisht me qëllim të prezencës të audiencës nga jashtë komunës së Rahovecit. Te arsimi, ndërtimi i objektit të shkollës në Pastasel dhe Zërt të lëna jashtëdore, renovimi dhe mirëmbajtja të gjithë dhe sistematike të gjitha shkollave, pasurimi kabineteve dhe bibliotekave, rekrutimi i stafit arsimor me proces komplet të hapur për publikun, ku çdo qytetar mund të jetë prezent gjatë intervistave të përpunëtorëve të arsimit, funksionalizimi i plotë i qerdheve, hapja drejtimeve profesionale sipas nevojave të tregut, gjithsesi bizneseve, sigurimi i punës praktike për nxënës të shkollave profesionale në bashkëpunim me biznese, ku secili nxënës i shkollës profesionale do të ketë mundësinë që pjesën praktike ta bëjë në një biznes privat me qëllim të përgatitjes sa më të mirë të tij profesionale. Bashkëpunimi i plotë me punëtorët e arsimit me qëllim të rritjes së cilësisë në shkolla, angazhimi i psikologut dhe si psikologës në shkolla, bashkëpunimi me maturant dhe ato rreth trajnimeve për testin e maturës, orientimet për drejtimet e fakulteteve, përgatitjen për fakultete. Bëhet adaptimi objekteve shkollore me qëllim të përfshirjes në proces të fëmijëve që nga mosha 3 vjeçare dhe kjo do të bëhet mundë ruajtjen e vendeve të punës për arsimtarë. Të shëndetësia do të kemi funksionalizimin e plotë të sistemit të mjekësisë primare. Organizimi shërbimit mjekësor mobil që do të ketë shërbime për të moshuara sidomos në të gjitha lokalitetet përmes organizimit të shërbime mjekësore mobile në teren. Do të kemi kontrola mjekësore sistematike për të gjithë nxënësit në shkolla dhe do të kemi rritje të nivelit të shërbimeve mjekësore. Të ambienti dhe infrastruktura do të finalizojmë projektin detal për trajtimin e ujërve zeza dhe komplet ndërtimin e këtij sistemi me qëllim të trajtimit të ujërve zeza për tërë territorin e komunës së Rahovecit. Do të bëjmë eliminimin e deponive të mbeturinave ilegale, finalizimi i sistemit të ujit të pijes për të gjithë qytetarët e komunës së Rahovecit, mbrojtja e proskave me qëllim eliminimin e vërshimeve, zgjerimi i rrjetit të trotuareve, kompletimi i infrastrukturës rrugore, kompletimi i drejtimit publik, vendosja e sistemeve kabllore në sistem nëntëksor, lidhja të gjitha fshatrave me transport publik dhe transporti urban për qytetin e Rahovecit. Trenia, kultura dhe sporti, krijimi i mundësisë për punë profesionale nivelçare me pagesë për çdo të diplomuar nga komuna e Rahovecit është top prioritet jon. Dhe kët në bashkëpunim me bizneset private me qëllim të dyfisht. E para
që puna praktike profesionale nivelçore të garantojë mundësinë e punësimit për nesër dhe e dyta që në qofse gjenet një kuptimi dhe bashkëpunimi mirë mes biznesit privat dhe të diplomuarit të krijojë mundësinë e gjetjes së një vendi pune pas kësaj periudhe nivelçore. Organizimi aktiviteteve rinore, kulturore, sportive me fokus të veçantë në muajt prill, korrik, gusht dhe dhjetor. Dhe këtë për të vetmen qëllim që të rritë dhe të reja tona, që jetojnë në Perëndim, grybëgjit tonë, momentin kur vinë në Kosovë, të ndjehen si është mësë miri. Mbështetja të rinjve për pjesëmarrjen e trajnime dhe punëtërinë ndërkombëtare, themelimi i trupës teatrale, organizimi i shfaqjeve teatrale, organizimi i koncerteve me qëllim mbajtjen aktive të shoqërive kulturore artistike dhe vendin e funksion të shtëpive të kulturës do të jenë disa nga aktivitetet tona për mandatin tonë katërvjeçar. Organizimi i ngjarjeve me promovim ndërkombëtar si Anadrenia e Hën, Festivali i Muzikës Klasike, Festivali i Poezisë, Kolonia e Artistëve dhe festivalet e tjera në bashkëpunim me komunitetin e artistëve do të jenë pjesë e aktiviteteve tona. Krijimi dhe forcimi i funksionimit të trekëndshit të klubeve sportive, biznese dhe komun do të jetë aktiviteti jonë i përhershëm me qëllim të mbështetjes së klubeve sportive. Mbështetja e klubeve sportive të Superligës me qëllim të mbajtjes së Superligës si KBRO Veci, futsalli, handbolli, ndërsa do të kemë mbështetje të KFR Rovecit me qëllim të tërgimit të klubit futbolli Rovecit në Superligën e Kosovës. Mbështetja e klubeve sportive me transport, mjekun dhe pagesat e referëve do të jetë angazhimi jonë i përhershëm me qëllim që klubet sportive, sidomos ato të futbollit, të kategorive më të ulta që pallafaqohen me vështirësi financiare, t'ju lejojmë në maksimum ecjen e tyre dhe aktivitetet e tyre sportive. Mirëmbajtja e hapësirave sportive, përkraja shkollave sportive me qëllim të rritjes së talenteve dhe krijimi i hapësirave rekreative sportive janë disa nga punët tona që t'i bëjmë për këtë mandat katërvjeçar. Te administrata do të kemi një administratë të hapur dhe në funksion të qytetarëve dhe për qytetarët. Transparencë plotë në punësime, vendime dhe rregullore. Digitalizimin e administratës në funksion të lezetimit të procedurës për qytetarët. Rritja e shërbimeve në objektet e qendrave civile, ku të njëjtat nuk do të jenë vetëm për disa certifikata të lindjes, por do të ofrojnë të gjitha shërbimet e mundshme për nevojat e qytetarëve në tërë territorin e komunës Rovecit. Dhe si përfund, projektet specifike, të cilat do të kenë vëmendjen e veçantë timen si kryetari i komunës së Rovecit dhe të gjithë njerëzve me të cilët do të bashkëpunojnë janë funksionalizimi i plot i zonës industriale në Optirush, qendra vjetër e qytetit që përfshin zonën nga Teçja e Madhe, Alveti, Xhamia Kryesore, Saat Kulla, deri te Teçja Referi dhe deri te pikë referuese e qytetit dhe komunës së Rovecit për të ardhmen. Do të kemë në stadium të ri qytetit Rovecit dhe këtë lokacionin e bashkëpunim me sportistët dhe sportdarësit. Sheshi i qytetit do të jetë pjesa kryesore për të rritë dhe të rejat fëmijë të moshuar, të cilët do ta gjejnë veten si është më së miri. Investimet në ndërtimin e infrastrukturës për investitorë që do të ndërtojnë objekte biznesore, ku komunat e gatshme të dërgojnë rrugën, ujin, kanalizimin, të krijojnë infrastrukturën më të mirë të mundshme për çdo investitor për objekte që do të ndërtojnë me qëllim të hapjes të vendeve të reja të punës. Ndërtimi i infrastrukturës për rrugë, ujë, kanalizim dhe të ngjashme, për restorante dhe bujtina që do ndërtohen në zonat e saktura për agroturizëm. Mirë po, megjithatë, kriter kryesor të tjera do të jetë që në menyn e tyre do të ketë vetëm verat që prodhohen në Rahovec. Panairi ndërkombëtar i verave dhe rrushit do të jetë ngjarja kryesore në mbështetjet e bizneseve të rrushit dhe verave. Kur Rahoveci do të jetë qendra kryesore e këtij panairi dhe këtë në bashkëpunim me Odën ekonomike të Kosovës, Odën gjermano-shqiptare të ekonomike, Odën ekonomike amerikano-shqiptare dhe të gjitha odat tjera ekonomike dhe bashkëpunëtorë të tjerë që ky panair të jetë sa më masiv dhe sa më i njohur ndërkombëtarisht, ashtu që prodhuesve të verës dhe të rrushit, sidomos ative të rive dhe me të vegjël, të ju mundsojmë të kenë kontakt me biznese ndërkombëtare me qëllim të rritjes së prodhimit dhe kapaciteteve të tyre. Përkraja bizneseve në panajirën ndërkombëtare është një prej kriterëve tona, ashtu që t'ju lejojmë pjesëmarrjen këto panajire dhe t'ju mundsojmë që edhe ato me mundësi të kufizuara buxhetore të marrin pjesë. Dhe mbi të gjitha, funksionalizimi i transportit publik urban dhe ai lokal është një prej angazhimeve të mia,
ku të gjitha fshatrat e komunës Rovecit dhe qyteti Rovecit në çdo cep do të jetë i lidhur me transportin publik. Të nderuar qytetarë të komunës Rovecit, me qëllim të realizimit të programit ton, me qëllim të realizimit të këtyre premtimeve tona, na duhet vota juaj, na duhet përkrahja juaj. Unë jam kryetari i DK-s në Rovec. Jam kandidati nominuar për kryetar të komunës Rovecit. Mirëpo si kryetari i komunës Rovecit do të shërbej të gjithë qytetarëve të komunës Rovecit, pa dallim bindjeve politike, feje apo etnie. Si e tillë, kërkoj që me mendje të ftoftë dhe të kthjellë të mendoni dhe të vetoni edhe jashtë përcaktimeve tuaja politike kur është në pyetje kandidati për kryetar komune. Sepse besoj dhe jam i bindur se programi jon i prezantuan krijon një vizion të qartë të zhvillimit të qytetit të Rovecit specifikisht dhe komunës së Rovecit në përgjithësi. Kjo do të bëjë një jetë më të mirë për çdo qytetar të komunës së Rovecit. Ju faleminderit. Të nderuar qytetarë të komunës së Rovecit, vota juaj na duhet që përpos për mu si kandidat për kryetar të komunës së Rovecit edhe për kandidatet tonë për asamble komunale, listës cilës i prion Burim Krasniqi. Ndërsa pjesa tjetër e listës përbëhet nga me numër 2 Alireza Sana nga Rahoveci, me numër 3 Farije Lushi Morina nga Ratkosi, me numër 4 Nehar Shala nga Krusha e Madhe, me numër 5 Gani Krezio nga Zërdza, me numër 6 Albolena Mustafa nga Rahoveci, me numër 7 Masar Popaj nga Fortesa, me numër 8 Faton Ramadani nga Celina, me numër 9 Blir Albina Delova nga Krusha e Madhe, me numër 10 Lirikzon Kastrati nga Hoqa e Vogël, numër 11 Besim Hoxha nga Rahoveci, me numër 12 Hasbije Shala nga Zoqishti, me numër 13 Qendrim Hoti nga Ratkoci, me numër 14 Venhar Pista nga Rahoveci, me numër 15 Analora Hoti nga Ratkoci, me numër 16 Labinot Berisha nga Dajni, me numër 17 Eqerem Spahiu nga Opterusha, me numër 18 Bjondina Kryziu Forumi i Gruas, me numër 19 Brendon Morina nga Kramoviku, me numër 20 Arjan Gashi nga Nagoci, numër 21 Edona Kryziu nga Zërdza, me numër 22 Zyber Krasniqi nga Pastaseli, me numër 23 Kreshnik Elshani nga Brestoci, me numër 24 Erjone Kastrati nga Dranoci, me numër 25 Adriatik Morina nga Pollusha, me numër 26 Isen Morina nga Vranjaka, me numër 27 Edonjeta Kastrati nga Malësia Vogël, me numër 28 Zymer Mazreku nga Qiflaku, numër 29 Ragip Krasniqi nga Senoci, numër 30 Miranda Shabandula nga Rahoveci, numër 31 Atnan Qehaja nga Retia Ullë, me numër 32 Reshit Belaqa nga Pataçani Epërm, numër 23 Arsmije Sopaj nga Rahoveci dhe numër 34 Femi Fetohu nga Kuri Kuq. Lista jonë e kandidatëve për asamble komunale dhe programi jonë i prezentuar për jush është ajo që na bën të sigurt që do të kemi jo votën e juaj, por besimin e juaj në të mirën të komunës dhe qytetit të Rovecit, sepse me programin ton dhe kandidat për asamble komunale do ta bëjmë qytetin e Rovecit qytet modern, të kombinuar me pjesën antike, do të bëjmë që komuna e Rovecit jetë një komunë e zhvilluar, e dashur për të gjithë qytetarët e komunës së Rovecit. Vota juaj për ne është obligimi joni për punë ndaj jush.